Mirë mbërëma, ja kutakohëm sërrisht në misionin këndë vështërim këtu në radiolejuzionin Adrianet. Unë sot jam me gazetarët Alen Gjelili dhe Lunar Dole, fillimisht do të anisin me mardonjet e përkesuar të Zotit Rama me median. Zotit Olli, si e shifni ju këtë raport të rritë të kryministrit? Unë nuk e shikoj si një raport të rritë në ratë parë, kemi një qasje të një trajqme nga Zotit Rama në raport me median. Më lejoni të themi në një rrot respektiv, vetëm në mas tre muajve të parë të marjes pushtetit nga Zoti Rama në vitin 2013, në darkën që ndosha mund të ke qenë edhe ndër të pakta se më mbrapa pas e mbylli këtë takimin tradicional me mediat për vitin e ri, në një lloj tendence për të kopjuar, si kundër e ka zakon tashmë, shtëpinë e bardh, tentoi që ta kalonte me një lloj humori apo dhe sarkazme me një fjalë me gjithë përfaqësuesit, e medjave. Me Leoni të kujtoj që në momentet e parat marjes e pushtetit, në studion e emisionit Opinion, Zoti Rama ka akuzuar ashpër madje dhe drejtuesin ose letë themi uh, zotruesin e kapitaleve të televizionit klan për shantajues. Madje edhe blendi fevziun personalisht e ka akuzuar duke i thënë që është pies e zhvatjes. Pra, ka qënë një politik totalisht e, e mirë menduar, e mirë studuar, që në fazën e parë kërkoj intimidimin e medjave, pra një sulm frontal në tyre, një nga pozicioni që ka kreu i ekzekutivit, dhe më pas, ajo që ndodhi ishte akoma edhe më edhimshme dhe më skandalose, që gradualisht filloj edhe në blerjen, le të themi ndryshën përmjet interesave të caktuara të drejtueze të medjave dhe jo pa qëllim sot edhe në analizën që ne bëjmë zagonisht është ndarë gazetari nga drejtuesi i medjave. Sulmi mi fundit... Sulmi ka luftën mjë... dhe gazetarët, në thëmë. Atere, mbasi mm -hmm. ka kapur, mbasi ka kapur, do të thoja, me interesa drejtuesi dhe medjave, që në një mënyrë apo një tjetër, si gjdo kusht tjetër, jam biznesmen, dhe një shtetë që nuk funksionon nga pikpamja ligjore, dhuna e ekzekutivit është pa diskutim më represion në e lirisë medjave, se nuk mund them që janë blerë, mund jen të jenë ata të shandazhuarit është më, me mekanizme si ku mund të jenë organet e tatimeve, organet e krimit ekonomik që janë vënd në zotrim dhe në dispozicion të plot të pushtetit e diramës, pra nuk i shërben shtetit shqiptar, po i shërben pushtetit e diramës. Dhe të paktën dhe nga kjo studio ne kemi diskutuar dhe kemi denoncuar që në Shqipëri kemi diktatur de facto. Dhe një moment që ke një shtetë diktatorial, gjithë organet e tjera, si kundur janë këto organizma shtetëror, tatimet, apo elementet të policisë shtetit, në moment që vjenë në dispozicion dhe në nëzotrimin e pushtetit, janë organizma represiv pra diktatorial. Do flasim pak më vonë pikërisht për qeverisjen aktuale. Zoti Xhelili, a është e qëllimshme kjo ky raport i ri? Ta shohim prapë për të rritë zo, zoti drama me me qëllimshëm dhe asnjë emër tjetër nuk mund të vëmë përveç të i qëllimshëm dhe për faktin e, e zhvendosjes dhe shpërgjendrimit të vëmendjes nga skandalet e një pas njëshme që po prodhon kjo qeveri. Në fakt un po i referohem përplasjes po për e themi të fundit me një reportazh që kishte zhvilluar leje në në Shqipëri, e quajti edhe media italiane kryeministri e quajti Kazan. Unë nuk besoj se e ka konkretisht me media, është ajo që Nardi tha pak më herët, momentin që ti ke marrëdhënie drejt për drejta me pronarët e televizioneve. Shumica prej tyre kanë interesa të drejt për drejta lidhur me qeverinë. Pas janë ndërtues shumica prej tyre dhe duket se gjithçka po shkon më së miri mes tyre dhe kryeministrit, nuk kanë problem kolegët tanë që marrin një rog qesharake herë-herë në teren, në kushte shumë të vështira tjena ta problemi i Krye Ministrit. Për kundrazi, nuk janë asë gjyqtarët në thel problemi i Krye Ministrit. Por, ajo që bën Krye Ministrit, duke njësur fillimisht me gjyqtarët, vazhduar më pas me gazetarët, është një tendenz dhe një tentativ për të shpërqendruar vë mëndjen nga ajo që thash pagun parë skandalet e qeverist. Mosarojmë ditën që gazetarët ishin pregatitur për të pyetur më shumë se kur Zotin Rama në lidhje me Zotin Tahiri sepse ishte në kulm të debatit Zotin Rama del me një lumë fyërjesh dhe akuzash drejt për sdrejti për gazetarë jo, një lojt e me mirë e leduar, sord, nuk, e sho, dhe... nuk e sho si problem patologjik të krejë ministrit me media në shpa i krejë ministrit që të rriqet pasaj dhe sot që unë kam luftuar jam dhunuar për fjallën e lirë pra e është më shumë një një shmangie dhe sinqerisht po tishte në mendimin tim nuk duhet t'i japim shumë jehon dhe nuk duhet t'i shkojmë shumë brapa kësaj çastit kryeministrit sepse shumë shpejt do ndryshoj diskursin dhe do ta gjejmë keqen tjetër, thash, mas gjyqtarëve, mas gazetarëve, do ta gjejmë mësusi do ta gjejmë e doktorët, do ta gjejmë diku, do ta prodhoi të të keqën, në thonjza për ta bërë target të të shinorës Për që ma më vëmëndjen? Këj jo, moment ka edhe një element tjetër që të regonë më miri edhe mungesën e atyre elementve që në ndryshet do të, të quenim pjesën e kulturës demokratike në një vënd që aspiron të jetë pjesë e bashkimit e Europian që lidhet në rasin konkret me gazetarët, por është e lidhur ngushësisht edhe me profesione tjera, por në rastin konkret e, e kemi të fokusuar tek media këtë problematikë, sepse jo pa qëllim është quajt urdhe pushteti i katërt. Pra, në këtë kuadrë, mungesa prej vitesh e një legislacioni korekt dhe konkret në raport me punë në gazetarit, sepse ne kemi urdhërin e mjekut, kemi urdhën e psikologut, kemi 100 një në Shqipëri, por derim sot nuk kemi absolutisht as një tentativ, as një tentativ, as nga organizmat mediatik, pra ato pak shoqata që funksionojnë, por dhe as vet nga qeveria për të kryuar një, një status, për të kryuar një kuadrë ligjor mbi cili do të regulon të dhe mardhënjet mes medjas, qytetarit dhe shtetit. Pra, munges e një pëmarim pjesët më, më bazike, munges e kontratës kolektive të punës për gazetarët, pa mundësia për të ndjerë të mbrojtur njërë edhe brënda institucioneve ku ata punojnë. Le të referojmë i rasit Alida Totus, që fa kjo vunduk edhe nga një një kjo njënjë njënjën, njënjë njënjën, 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 një nëjë gazetarë Aleksandr në emision të regulonin mardhenjat me s'kruj ministrit dhe Jo, nuk e kam ke mardhenja i kruj me gazetarët, se e kam ke pjesa tjetër që si gjdo loj organizmi tjetër, ose si gjdo organizatash që funksionojnë një shtetë demokratik, edhe medja duhet kishte pa diskutim kuadrin dhe e, mënyrën e vetë funksionimit. Ka qërë është tentuar të futët në parlament që ligji për medjet, mu kujtojë dhe në 2008 në ka qënë iniciativa e Nikolesit, aso kohë edhe deputet në rrasën nuk a bohën, dhe ishte një iniciative cila ushtu për në kalandat greke, edhe si rezultat i presionit, të asaj që ndryshet duhet ishte edhe pjesa me interesuar, zotruesve ose pronarve të mediave si kur nërë e kemi bërë zakon të aquajnë. Pse? Sepse vendosje e regullave të lojës dhe disa parimeve bazë me punë e gazetarit, do të ndikon të më pas në atë mardhenje shumë të dushim të që i kryon pushteti dhe media. Pra, konfigurimi i sakt, kalimi i gazetave brënda i një të shmimit konkurencës, pra vendosje e regullove të lojës në trek, kontratat kolektive të gazetarve, mbrojtje e gazetarve, pra një kuadrë ligjor, ne sot kemi uh, përforcime të kuadrit uh, të kodit penal, sa i takon dhunës familje, punojnësve të tjerë të shtetit, por absolutisht në asiras nuk kemi në një përforcim të kodit penal për goditën e gazetarëve për shkak dhe tyrës. Kjo është dhe problemi jo, një, të lasim si gazetarës, po e bëjmë si e i këpucari që lë këpuc të veta jo, edhe një herë në fund fare. Alen, po përpichem, po përpichem, po përpichem, jo, konstatimi është i drejtë, jo, po përpichem ta ashoh problemin në thellësi dhe në gjerësi, sepse kjo që ndodhë sot nga anë e ramës, nuk është tjesht një rastësie, një moment shpërthimi ti, Kjo është rezultati sepse e ndijet krye pronari medjave në Shqipëria, shu s'kundër ndijet krye pronari gjithë shkaje që është në administrimin e ti nga pikpami e ekzekutivit. Dhe prandaj unë prej koshë kam gritë u dhe kam kërkuar që pjese e ekzekutivit shqiptarë duhet tjetë pa tjetër një ministri që meret me problemin e mas medjes. Si për qdo element tjetër, e cila do të meret sepse që të dal një kuadrë ligjor, po e them nga pikpami administrative, që të dalë një kuadrë ligjor me përjashtim të grupeve të interesit të cilën e për cilin kërkesat apo lethemi pretendimet e tyre, nga në tjetër ka një ministri linje e cila meret dhe e përpunon këtë material dhe e nëzirë një kuadrë ligjor që pasaj në konsult me grupe të interesit tjera mund të përmishsoj, por duhet pa tjetër të kaloj në këtë rrugë. Nesot kemi një paradoks shumë të mathë në Shqipëri. Kemi një komision parlamentar të medjas apo ga bohemë? por nuk kemi asë një funksion, asë institucion ekzekutivi i cili të trajtoj pikrisht o probleme. Dhe kjo e ka thelluar skandalin dhe atë të qka pason tashmë me situatën e medjave në Shqipëri. Kjo është dhe arsyë që sot medjat online ose medjat sociale, ka dalë nga kontrolli i qeverisë, s'u disa disaer të vendoset edhe censura mbi medien sociale, sepse shumë të vërtet po dalin sot më shpejt në faqet sociale dhe po donancojnë nga vetë qytetarët sesa nga mediat. Dhe ka edhe një problem shumë të madh, si rezultatin e presionit, vërtet kemi ne gazetarët pjesën tonë të fajit. Pa diskutime kemi ne pjesën tonë të fajit. Por sot ne kemi kaluar edhe në një dram do të thojë ajë mediatike. Sot censura ndosht në lajm, jo në politikën reditoriale sot ka lajme që nuk transmitohen. Ne kemi me dhjetra dëshmi gazetarësh të cilët janë vërë në presion. Edhe Alenin e kemi kote fundë për redaktorën në medje sociale. Jo një, një minutë, se dhe rasti Alenit mund të hajt diskutim. Jo thjesht sepse është të në studio, por është një emision një cili mbyllur një moment saktuar se rezultati presionit qeveris. Sepse në atë studio në Alenit të thueshin shumë të vërtetat më dha dhe represioni ishte ka që i madhë sa kaloj në, në do të toja, në sulm të drejt për drejt dhe me impakt të drejt për drejt në bizneset e drejtuesit apo sotruesit televizionit, apo ka bohem, sotë Gjellini, dhe ka që në qëllim të gjitha dhe sigurisht që a i vetëm nuk mund të rezistoj sistemin, i vetëm nuk mund të rezistoj sistemin dhe dhe në i moment së aktuar të qëdoj të të rriqet ose të bëjt dhe kompromiset cilat janë në dëm të lirisë fjales apo të vërtetës Dhe pra ndaj them që është shumë e rëndësishme se sile e kërë ministrit është njëra raan. Po ka një pse? Pse kërë e kërë e ministrë sile? Sepse e ka kanalizua në një mënyrë tilë ku nuk ka si kuadrë mbrojtës ligjor asë për drejtuesin e medias, asë për drejtuesin e politikave editorialit medias, asë për gazetarin dhe pa diskutim edhe asë për pronarin. Pra në rraset të të konstatoshe dhe në kemi rrasin më të rëndë, rëndë largimit të televizionit agon nga Shqipria, të dobimit i cili sot është një gjysh në arbitrash, që mund t'i kushtoj Shqipërisë disa dhjetra, dhjetra miliona euro. Ardi, konstatimi jo është i drejtë, vëdo me e që duhet shtoj është fakti që ajo të shfar është dhe sillet kërë i Rama ne nuk e kuptuam sot, natyre e ti, jo, si jo, e? Jo, absolutisht. Po pra ndaj po them. Dhe nëse është zodi Rama i cili shpesh herë bënë si dhe sillet si rishtarë në politikë, po e bënd një të njëre dhe gjatë mandatit dytë, si lëtë nuk e qeverisur nga 2013. Qëndroi që pak tek mandati tek Rama 2. E ka nisur pak ters, domethënë këtë. Pak ters. Të të shtoja vetëm diçka, po ndalemi edhe tek mandati i Rama 2, qeveria dhë Rama, dhëm, 2. Timoni i vetëm, e thënë ndryshe siç pëlqente kryeministri, por në kryetëres e kemi ditur natyrën dhe sjelljen e, e zotit Rama, sepse ka në mos gaboj rreth 17 vjet në politikë, Absolutisht. E ka demonstruar fare qartë në kohën që ka qenë kryetar bashkia. Pra, nuk është hiqet si rim politik, ndërkohë ka ardhur ministër Kulture fillimisht katër mandate kryetar bashkie, kryetari i Partisë Socialiste zë, dhe, dhe, dhe kryeminist. Kërë, ka ka so për sot është mi vitri. Pikërisht, në pushtet është ndër më vitrin politik. E njeh shumë mirë edhe këtë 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 fushë. Duhet ditur që kjo natyrë, ky kallup, ky temperament i ishte Zoti Rama. Gazetarët vet, çfarë kanë bërë për të paraprirë kësaj situate? dhe nuk janë turur brenda lajmit ditës po themi, por turren edhe tek hallat dhe problemet e tyre personale. Alen, un do të nuk do të kundështoj absolutisht asgjë nga ajo që ju sapo thatë, por duhet të ndajmë edhe peshën e përgjegjësisë dhe të fajit. Ne kemi fajin e mungesës së vetë organizimit. Ne kemi fajin e mungesës ndoshta dhe qytetarë për të mbledhur gjithë dhe për të krijuar dhatë të, të famshme me fjalë grev gazetarie, sikur ndodh rëndom në vendet e botës. Begurisht. Por të paktën edhe në studio kur kemi qenë në biseda së bashku, po dhe këtu me blerimin, nuk kemi se të kam deklaruar, jo nuk është vetëm çështje e, e sindikatës. Unë e kam deklaruar dhe po e, dek deklaroj për të mitën e erë ndoshta që sado që duket praksi si një lloj retorike politike është një fakt shumë i idhur. Në Shqiprinë e pos 2013, për fat ke që janë uazuar gjithë metodat e diktaturës të egrë komuniste, pavarësisë se në pamje ruem një format e, demokratik, dhe ajo që ka zëndsuar diktaturën e proletariatit, ja u them gjithë të leshikues dhe që nëndikin në këtë moment, dhe le ta shikojnë dhe brëndave dhe styre, është diktatura e proletariatit sot është zëndsuar me një diktatur shumër er më të egrë, me diktatur në urisë gazetarët, sa do që të përpikjen të bëjmë punë në tyre, ti të jeti shumirë se kush është fati. Pushojnë nga puna, idhen maska të rrugve dhe nuk ka absolutisht as një media tjetër e cila do të guzoj të tiri marë në punë. Pra ditën që ne nuk i kemi kryuar dhe nuk kemi kërkuar mbrojtjën legjitime, sigurisht duhe luftuar, pa diskutim, por po themi se qëfar shë luzon rama sot, në momenti që ne nuk kemi një mbrojtjën legjore për shkakt profesionit, për shumë po marë një fare banal, një mjekë ose një uh, oficer policie, ka një kuadrë ligjor kur goditen për shkak të detyrës. Ka edhe për gazetarin, por sa real është kjo status në vetë vete, po për pushimin e gazetarit për shkak detyrës, kush janë uh, do të thoja elementet represiv që ti kënda e drejtu e zvet medjave në se konstatohet largimi i gazetarit për shkak detyrës ose për shkak të lajmit, zero. Pra dhe sot dhe gazetari, cili është në linjën e partë të përbaljesë, jo vetë me pushtetin, po në linjën e partë të përbaljes edhe me pjesë të krimit organizuar është mbi pa se asë tjetër. Më leonit të theksoj dhe njërë të pak të në deklaratën që ka bërë kolegu Artan Hoxha, që informatori ti edhe pse ishte vën në djeni organet e rendit, u e gzegutua për të mos qenë dëshmitar. A e majgjinoni da një gazetarët e cilët? Pra kë është modeli rama nga njëra anë i sulmon publikisht, jo patologikisht, nuk është i smurë, nuk është asit që orientuar, a sigurisht që ka problemet rënda të rëndat të bipolaritetit ti, në më nga pikpame e funksionimit me sigurisht që nuk funksionon mirë me kjo është e pa diskutushme, është aspekti ti patologik, por ka një ndarje nga një moment i cilive pronë si rezultati problemeve ti me ndore, dhe qëllimeve dhe synimeve ti. Dhe rama është totalisht i qëllimët, sepse sot ka kuptuar që e vetë një mënyrë për të garantuar vijimësin e këti pushtetit kalbur është represioni dhe dhuna ndaj daj në mënyrë që askusht të mos gudzoj të thotë vërtetat e mda. Jemi në muan e tretë, rama 2, do të që lili. Jemi tuar për më thoshtë e një ditë në studio ka rënë si qeveri, po nuk ka kushtë të shtuji të këse i referojë opozitës Ka rënë qeveria, por nuk ka... Ska opozitë, dhe më thëmë të më të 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 duhet dëshmuar dhe rinë fund, që është e vërdeta, por flasim të pak në, në, perceptimin e përgjithshëm publik edhe moral gjës. Rastit a iri është jo rasti një individit vetëm, por është një, një kauz dhe një qështje e cila është shumë problematike në vetë vetë, sepse uh, është lidhja e asaj që opozita akuzoj dje. Uh, mbjellja e Shqipëris me kanabis, më mësak në bjellëja si asë njerë tjetër e, e gjithë teritorit Shqipëris me kanabis në pas trektimi i ti. Pra, përdorimi i parave të kanabisit në zjedhje, lidhja e krimit organizuar me policinë e shtetit dhe me instancat larta shtetërore, njëlosje e Shqipëris si vënd prodhues dhe eksporti i kanabisit nërpër, më mëdhen tani dhe më të fuqishmit në Europë. Pra, parë në të gjitha këto këndvështrime negative, sigurisht, ka një pik lidhje që është Ministria e Brëndshme, Zoti Tahiri, i cili ishte ministri më i sulmuar nga Opozita e Kosë me rreth në mos gaboj gabu rreth 1000 deklarata për shtyp Partia Demokratike që i referoheshin vetëm çështjes kanabizimit të vendit dhe Zotit Tahiri dhe u mbrojtë deri në fund nga Zoti Rama. Tani, nuk mjafton një distancim i kryeministrit fillimisht duke mos e zgjedhur më ministër dhe më pas duke e pezulluar nga funksionet si kuretari partijës si socialiste të tiranës, nuk në mi afton kjo për të distancuar nga ajo që farë ne po shojim gjdo dit me zëdhe figurë si që i pëlqen të quaj i kërë Pra, tonelata të tëra kanabisi, njërës të lidhur drejt për zdrejti me përfajsues të lartë të politikës por që janë njëkohësisht lidhur me krimin e organizuar, pra është një lloj situate e frikshme. Dhe asnjë regjisor e ka mbështytjen Hollywoodit do ta kishte shumë të vështirë që të të pasqyronte një një skem të kësaj natyre kaq komplekse sa është. Pra politik, krim, mafie, ë një, një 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 fasad sikur asgjë nga këto nuk ekziston, nga krau tjetër shohim ndërkombëtar që kërkojnë arestimin e peshëve të mëdhejnë pikërish në salën ku peshjit ishin aty brënda, sepse peshjit e mëdhejnë nuk janë ata fugarejnë që punonin 10.000 lek të karat e kanabisit për të, të mbjellë kanabisit. Peshjit e mëdhejnë janë pikërish ata zyrtarët që ti e ke aty dhe e tolerun këtë gjën të bënin. Dhe, dhe është absurde kur i kërkojnë kudo, kudë gjojmë ka, ka aksionet policisë cilat ndërmeren dhe më pas flitet për rezultatet. Në Shqipëri çuditërisht flitet fillimisht për rezultatet, duket si një lloj paralajmërimi për atë çfarë do të ndodhë nesër, pra ne do arrestojmë peshqit të mëdhenj. Dhe i, dhe, dhe i peshku madh që që ka 3 muaj kohë tani deri në janar, që nëse nuk i pëlqen mund t'i kim Bahamas tani një 2 muaj, 3 muaj sa i zgjasin aksionet ose sa të marrë aksioni. Pra jemi në një situatë shumë shumë kaotike. Nga krahu tjetër shohim tendencën prapë të kryeministrit për të mendjen deri tek ato sahade dhe të këpuset e, e, e ujtë, nuk e di, nuk e di, nuk e di, ku i prodhon dhe kush është ajo mendje fundit që i prodhon këto qëllimisht. Dhe unë e shoh që shumë shpejt, shumë shpejt do do ketë skandale të mëdha. Ç'është e vërteta sepse po të keq, por mbetet nga krahu tjetër pastaj duhet parë dhe roli opozitës sepse media me sa un po shot paktën dhe kohët e fundit ka marrë dhe rolin e opozitës. Është kthyer, është kthyer në një në një bllokad për balë qeveris. Nuk, përsh, nuk përshkën mirë gjera. Pa mm. isëm skandalet tjera, zote jo, uh, vazhden? Unë besoj që skandalet më të më tha kanë dalë. Tani është tisë bardhje e tyre, sepse duke uh, përforcuar vendimin uh, Alenit, duat të shtojit diqka. Tha me drejtë që është një situatë kaotike. Në faktë është kaotike për sy tanë, se për kërë Ministrin Rama është një diqka e mirë organizuar deri në detaj. Më lejoni të them pas më të voglin hezitim dhe qytetarët janë dëshmitar të asaj që ndodh dhe mund ta verifikojnë fare lehtë ato që ne po themi këtu në studio. Çështja e kan kanabizimit të Shqipërisë nuk ishte një moment rastësor. Nuk ka qenë një pjesë, do të thoja, e aktiviteteve të ndryshme kriminale, të cilat pa prit mas një ditë bukur u kanalizuan dhe hyn në lidhje të drejtë për drejta me me shtetin apo me me pushtetin. Për fat keq, pjesa e kanabizimit u pa nga qeveria Rama si një nga mjetet për të vendosur diktatin, diktatin e kësaj kaste dhe kësaj klike e cila për fat keq nuk ka lidhje as me Partin Socialiste, ne? unë nuk kam problem dhe hezitim ta them këtë pjesë. Rilindja. Rilindja. Rilindja dhe klika Rama Kur themi kligarama, çka ajo përfaqëson edhe në figura individuale, edhe si filozofi, ka filluar të rikthehet, por të kemi parasysh. Nuk ka lidhje me Partinë Socialiste. Jo, do ata mund ta rishikojnë, dhe është tjetër gjë. Rikthimi i individëve nuk nuk është se shpëton e shpëton Ramën nga filozofia e tij. Në më lejoni të të përdor termat që i ka përdorur për herë të parë Zoti Bushi, rilindisto kanabist. Pra, çështja e kanabisit ishte një politik në version ala Kolumbi ishe një diqka e mirë menduar e mirë studuar, e cila në gjukimin tim sënonte dy momente shumë të rëndësishme në raport me Shqiprin. E para ishte prodhim i pareve të pista në përmjet aktiviteteve kriminale dhe në momendi që ne kemi një industri kanabisi që funksionon në teren dhe në eksport drejt vëndeve të bashkimit e Europian, absolutisht qërkullimi i parasë zezë dhe aktivitetit kriminal do të minimizonte maksimalisht evoluimin e një biznesi të shëndetshëm në Shqipëri dhe korrekt. Nga ana tjetër, qarkullimi i gjithë këtyre parave të zeza vjen në një moment që kërkon të bëhet edhe injektimi i tyre në ekonomi sepse është e nevojshme lavatricja dhe shplarja. Së bashku me këtë fazë të parë, mos mendoni se është një diçka e rastishme, është edhe pjesa e super taksimit të shqiptarve dhe të bizneseve. Kjo qofë në përmjet kuadrit ligjor në aspektin e qeverive qëndrore qoftë kjo pastaj më pas në përmjet qeverive lokale ose bashkive ku rama sot për fat keq është edhe kryetari bashkime, bashkive ku ka fituar, fituar partije socialiste dhe kjo ka gjeni një më të dy kratë këtej kemi pare të pista të cilat nuk tatohen nuk pastrohen, nuk regu, nuk shikohen nga skush dhe këtej kemi biznesin e ndershmi cili gradualisht është i detyruar të qedoj sepse ka rënë konsumi, sepse paret, mos kujtoni si që tha dhe Aleni, nuk është pare edhe konsumatore e që mërë ditë mi lekshin e ditë punës. Paret ishin kanalizuara. Ne edhim shumë mirë skemen e parapagimit, pra policia, ose pjesa e korruptuar e policisë, se nuk duhet nga trojtë gjithë forcat e policisë shtetit në këtë pjesë, po ku pola dretuese e tyre, merte parapagim pagim në mbjellin, para se të fillon dhe mbjellin. Pra, realisht ata njerëz si mund të kenë investuar dhe ato 2 lekë që kanë patur në shtëpi, drejtë aktiviteti kriminal, me shpresën se po përfitojnë diçka, në një moment sot ata kanë përfunduar se ekzistuari. Ndërkohë që pjesa kriminale e ka marr fitimin e vet, ndërsa pjesa kriminale e lidhur drejt për së drejti me pushteti, nuk ka humbur as pak, kanë qenë shumë të kanalizuar, sepse ne shikojmë tonelatat që përfundojnë në Itali. Dhe në rast se do t'i referohemi dhe ekspertëve tuaj, të cilët tonë para hezitimin më të vogullë, që sa e kapur nga organet lizbatuse në shdo vënd të botës, është posuar se 10% e sa reale që kalon. Pra ka të kaluar është do lojë prismëri. Pra ka kaluar dhe jo pa qëllim kemi edhe alarmin në fqinve tanë italian të prokurorit antimafia të leqës dhe jo vetëm, kemi gjyqin e famë që pra përgjime që kanë vijuar në dërvite, sepse rastja bileve të regon të e fare qartë që Grupet kriminale shqiptare të ashme ishin lidhur me pjesë të Koza Nostrës apo grupimeve tjera mafioze në Itali. Dhe kjo ka qenë në arsye që kanë rënë edhe ata në ndikje në autoriteteve lisbatuese italiane. Pra kemi një filozofi, nuk ka qenë një rastësi. Edhe në momentin që kjo përkonë ma disa thash dhe pak me erët, kemi të implementuar diktaturën e uris, ku dy janë mundësit që një shqiptar mund të jetojë sot brënda vendit, kjo është arsua dhe pse 50% e shqiptarëve duhet të largohen, o duhet jetë një punojës kokullur i administratës shtetërore, ose duhet jetë një punojës po kokullur në bizneset e mega monopoli që ka kryuar e dirama. Kontrolli lartë i shtetit, sa po e bërit të verifikim, janë 57 kompani të cilat kanë menaxhuar multimiliardat e buxhetit të shtetit në 4 vite. A e dini çdo thot 57 kompani? Kemi zotin Rama, nëse me të meriton ti thomi ti themi ende zotri, po për etik të emisionit po ruajmë të term. Kemi Ramën, i cili tashmë është bashkpronar i të gjithë këtyre kompanive dhe bashkpronar i trafikut, i kultivimit dhe trafikut ndërkombëtar drogës. Dhe sa e mirë të jemi pa diskutim që ka qenë një kok e saj, por me duza e krimit dhe diktaturës e uris metet kryeministri aktual. Dhe kjo nuk është retorik politike, kjo është një fakt konkret. Shikoni procedurat e reja dhe format e reja të tatimit. Vim ka ajo që thot Zoti Xhelili, po ju turrem i tuseve puseve të ujit. Kjo është absurditet, që nuk mund të ndodhë sepse nuk ka bazë ligjore. Sepse nëse në unë hap një pus në shpinën time, jam në të drejtën time. Ndodhem në pronën time. Nëse do të ndodhesh që të taksohesh e pusi im si shtenton do se të vjet me saat, i bije që ata multimilionerët e Texasit që zbuluan naft në tokat e tyre të mos kishin asnjë të drejtë mbi naftën. Ja. Pra ata kanë të drejtën e naftës në tokën e tyre, ne nuk pas kemi të drejtën e ujit në pusin ton, pa çfarë thot. Por kjo nuk ka lidhje me thelbin. Kjo realisht është pjes e presionit, represionit dhe diktatit që i do të vendosë dhe frikës. Pra mbasi ka burgosur më shumë se 22.000 njerës në 4 vite në që nuk ishim dhe... bërë absolutisht një asë krimi, tani po gjenë një formë dhe sepse është i detyruar, pavarësi se bënë herë si kur ka i qenë dhe e nuk ka i qenë pushtet, është i detyruar që të pak të raport me politikat e shpërndarjes energjisë të thot që kam qenë i sukseshëm. Atere, me nuk mund të që unë s'kam bërë azi për dritat, pra për energjin, abuzimet, humbjet në rjetë e tjera e tjera, tani ka shpikur të frontin e rjetë dhe jo pa qëllim, janë tentativa që duan të lërgojnë, në më thënja të një, një demagogjie të regjimeve e, totalitare, është përdorur nga Hitleri, është përdorur e, nga Mussolini dhe pasaj me sukses absolut është përdorur nga diktaturat komuniste, që gjenin armiqët dhe brënda vedës e tjera e tjera dhe shtynin nga një djetë vjeqarë. Pra, edhe në rastin konkret, përveç të, të tërtur elementve, kemi dhe një kryeministër i cili jo më lërkë se dje, e hodhi në mes të rrugës e mirtairin. të irin. Duke thënë që unë nuk jam avokatit i. Pavarësish se këte po bëndë gjitha përpjeket por të shpërqëndruar vëmandje nga qështje nga qështje të iri, dhe e dini pse, sepse qështje e iri është maja e zbergu të kriminalizimit të shtetit dhe pushtetit. Ka luksin të bëjë, zëtë jolli, sepse unë kam bështyve një vënd tjetër. Që tam të ambyllë të lute. E përmëndi për një zëtë gjelili, po... Pra, mund të jetë dhe pjesë e bibisejtës në vijë, por duhet vijoj të njërë... Pa ka shumë roli opozitës. Duhet vijë dhe njërë të kjo pjesë që sa po në Pra, është maja e zbergut dhe është skandali mi mas, sepse lidhja e pushtetit, shtetit me trafikun dhe organizatet kriminale është vetëm diçka që ka ndodhur në këtë mënyrë dhe në këtë formë të sofistikuar në Kolumbi. Dhe ju dini shumë mirë që ka më shumë se 50 vjet që Kolumbia është në luftë civile. Po tentohet kjo gjë, a është projekti vetëm i vetë Zotit Rama? A është projekt edhe i fuqive të tjera të cilat sigurisht nuk mund të jenë dakord me zhvillimin dhe ecurinë e, e Shqipërisë? Kjo është diskutim dhe një tem tjetër që unë mund të kem aludime apo hipoteza sa duash, por nuk kam provat dhe faktet konkrete për ta thënë. Unë them faktin që është sot në Shqipëri. Më lejoni të bëj një pyetje që do të jetë retorike, se s'kan njerëj kusht i përgjigjet. A është bërë ndonjë publik nga Zoti Tahiri se ç'ndodhi me sasinë kanabisi, e kanabisit të sekuestruar në Lazarat? E dini ju që ka denoncime nga oficerët policisë gjysore, cilve është mbyllur goja me forma nga më të dhunshmet, që sasit e sekuestruara nuk rezultojnë që t'jen edhe të azjesuara, sepse kanë qenë të tëra, për fatë mirë ajo operacion ka qenë i organizuar mirë dhe ka patur oficerë policisë gjysori që kanë evidentuar gjdo gram të kapur. Letë përgjigjit sot Zotit Airi dhe Zotit Rama, se sa është azjesuar, kur është azjesuar dhe si. Dhe ne dim shumë mirë që Se në ditën... Se jeni mindur që pjesa tjetër është azgjësuar e gjitha përveç lazeratit, dhe të më lazerat mundet... Jo, jo, po flasë në momentin dojtje. e parë, jo, jo, mështoj, momentin mështoj, par. Kusoj, pra në, mështoj, në momentin e parë. Pra dhe në momentin e aksionit, sa si e me madhe e, e, e kanabisit, si pas informacioneve unë që unë kam dhe jo vetëm, dhe rezulton që të ketë kaluar me njërë në trafiku ndërkam të artë të drogës, Dhe për të mbyllur këtë moment, Pse e them që ka qenë një strategji dhe një filozofi, sepse të paktën sa do që opozita ka probleme të veta, më leoni theksoj faktin që në momentin e parë të goditjes së kriminalizimit administratës, pra në periudhën në mandatin e parë qeverisë së Zotit Rama, opozita shqiptare, Partia Demokratike ka denoncuar me fakte konkrete, madje edhe në një komision etimor parlamentar, rikthimi në detyrë të shumë individve, të cilët ishin larguar nga radhët e policisë së shtetit. Madje dhe në epokën kur kanë drejtuar po socialistët, pra deri në periudën 2005, të cilët kishin qenë të implikuar me kanalet e trafikut të drogës. Dhe jo vetëm kaq, por raporti i fundit ka sjell si edhe një tjetër fenomen dhe element negativ duke e rikësujër Shqiprin sërisht, jo vetëm në koridorin ndërkomtar të trafikimit drogave të forta, por si kur e ka e ka provuar dhe rasti fushkuqës në Lach dhe Elbasanit dhe në prodhues të drogave të forta. Dhe të Zili. gjitha këto nuk do të kishin mundësi të bëshin në qovë se nuk do të kishin mbrojtjen e plot shtetëror. Si e shini? Në që kanabis në dalisa nuk u kualifikuan në të shkredhët mas 60 vitesh nuk u kualifikuan italianët, a ishka navi, s'kemi në shuar, a ishka në kemi të rullosur, a ishka në kemi të rullosur, shkredhët. <laughs> Rodi opozitët, Zotë Gjellili, si e shqipni për bau kësaj situatët? Tani, prova nuk kemi që Zotë i Basha tjeti kapur. Klasë si gazetarë, sepse po të kishtë e prova, këto do kishtë dalë, që Zotë i Basha është i kapur. Por që Zotë i Basha është i vonuar, unë kam më shtyvjen se po Nuk di qëfar pretë më shumë Zodi Basha, sepse tani, si që thot dhe krej ministri, ka marrë fund dhe marveshja, sepse nëse kishtë dritë hi e dheri dje se kishtë marveshje cila funksionante dhe do funksionante edhe gjatë 4 viteve, tani është zbuluar tani më që marveshja ka marrë fund. Nuk e ditë shprejtë më shumë, Zoti Basha, se sa aje që tham pak më herët, një minister i cili falë partnerve, sepse po ishte për shërbimet tona, po ishte për prokurorin ton, fatke i gjërat vetëm se mund të ndërlikohen, por kurse si të zgjidhen. Dhe fal partnerëve, fal shërbimeve partnerë, erdhi një dosje plot, punë jashtëzakonshme. Unë nuk di raste të rralla ndosën në Shqipëri që prokuroria të hetoj 4 vjet një çështje. Mos gaboj mm -hmm. dhe pastaj mos 4 vjetësh të dalim me një dosje me mira faqe. Ata e kishin bërë këtë gjë. Për edhe për, për, 2 vjet. Nga 2015 ai kthej. Po, do një punë voluminoze dhe Nga akrdot tjetër shohim një opozit e cila është e tërëhcur. Arsye nuk di ti them pse, por nëse do marrim ë heqi paralele që nuk ekzistojnë sepse një profesor i lartë në Nënbretërinë e Bashkuar dha dorëheqjen rreth 2 javë më parë sepse kishte fyer një gazetare Po, pa, duke e, që shë të shëmbu i këtu. A i ka dhënë dërreqen sepse fju një gazetare dhe etika. Eh, duke në që shë rake në Shqipëri. Sepse flasim për eh, inkriminimin e eh, ministrave, flasim për drejtues policijet përfshirën trafikun e drogës, flasim për fikje radarësh eh, në kojqidenës pikërish në dy vitet që umbol kanabisi. Flasim, nuk e ditë, të gjithë shkarë rastësi përkeqë po gjithë shka ndodhë ka rastisht. Dhe, Zoti Basha duhet minimalisht në gjykimin tim, sepse, u them që një opozit e shëndechme i bën mirë vëndit pikës pari. Sikur se roli i gazetaris i bën mirë vëndit pikës pari. Nuk është për uh, rrugën personale të, të, të Zotit Basha, apo leadershipin dhe drejtimin e Zotit Basha për cilin Zoti Basha ka vite që po punon, pra për të për të shkëputur nga hija e, e doktor Berishës dhe për të qenë ai lideri. Nuk ka të bëjë me këtë, po ka të bëjë me një mision i cili i shërben vendit. Dhe un kam pikë pyetje nëse Zoti Basha sot po e bën mirë apo jo këtë gjë. Nuk di diç skandal duhet të jetë më i madh që Zoti Basha të të ngrejë demokratët dhe jo vetëm demokratët, sepse jam i bindur që ata të zhgënjurit, të mërziturit dhe njerëzit që mendojnë se Rama nuk po qeveris mirë, përkundrazi e ka kriminalizuar e, mënyrën e qeverisurit dhe politik politik bërjen, janë më shumë se sa demokratët. Dhe mbetet për të parë në ditët në vijim, ndoshta është një ë këtë është hipotezë, ndoshta është një një agjent ndërkombëtare, cilën si, si është keni bashkëpunimin me Kremadën, ka drejt edhe Është është problemi më sepse bëp mirë që e hapët këtë gjë, sepse këtu shof edhe edhe mos konsekuencën e e kreut të Partisë Demokratike. LSI-ja ishte një SHPK që duhej mbyllur në në zgjedhje, po të po të rikthehemi tek rada e zotit Pasha. Bëhet një marrëveshje e cila në momentin që merren në administrim gjashtë uh, ministrit edhe kushtet tjera kreju këtë gjëzës të, të Zotit Basha, nuk flitet më për kanabisin. Dhe më mbrapa këthet prap Zodit Basha në, në, rolin e opozitarit edhe bashkohet me, me zonjën kërë madhi, pikërisht me partin cilën dy forcat kërësore luftuan që ta minimizonin sa më shumë dhe ta mundësisht dhe ta eliminonin nga, në këtë kontekst ka dritjet vetë. Pra, në nuk e shof një, një aksion të mirë organizuar të opozitës, po pikës pari nuk shof vetë partinë demokratike të organizuar së brëndshmi, pas po themi koalicionin bashkë me, me zonin kërë madhe. Zotë Jolë, ju jeni mafer kësaj force politike, jeni në rorin e kreut të kështarve demokratë të bashkën e tiranës. Si e konsideroni këtë vones, të themi, zonin bashkë, për të reaguar? Tani, për qëni sinqert, unë personalisht i kam shprehur rezervat e mia publikisht disa herë në raport me këtë çështje. Jo thjesht dhe vetëm për atë që ndodhi në periudhën ose me zgjedhjet e vitit 2017 kur kam përshtypjen se në me një sjellje tjetër dhe me një orientim tjetër, jo thjesht dhe vetëm të listës së deputetëve, por edhe të vijimësisë së fushatës, e cila kishte shumë rëndësi mbas një aksioni politik tre mujor në, në qëndër të, të, të Shqipëris, në, në zemrën e Shqipëris, pra ndryshë ajo që ne e quaj të mqadra e liris, ishin gjitha mundësit që partia demokratike të ishte në avantaj në raport me partinë socialiste. Nuk e kam thënë dhe nuk e them që mund të ishte e aftë dhe gatshme për të marrë numri 71 që do të garanton të një qeverisje edhe pse në kufi minimalist të vetën, por besoj që me një strategi tjetër qofë në fushat në e saj elektorale, por qofë dhe në individet me të cilët ajo do të dilte për para opinionit publik shqipar, mund të kishtë e qenë në avantaj, dhe ishte ajo forca... Me lësej mund, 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 mund qeveriste sot, mund të mund të mund të mund të Por, por t'urikë këthujër pjesës që është edhe më problematike. Uh, sot, pjesa e denoncimit, thjesht dhe vetëm denoncimit, ndaj ke qeverises dhe elementve kriminal që janë bërë njish me me pushtetin e Zotit Rama, nuk është thjesht dhe vetë me vetë mja mënyrë. Sot jemi për para faktit që shqiptarët e din këtë të, të vërtet. Pra për para partijës demokratike shtrojët alternativa e vetë me. Nuk ka alternativ tjetër partia demokratike. Mënyrën se si do të të nga pikpame institucionale, me të gjitha format dhe mjetët demokratike, protesta, aspektet institucionale, insistimi dhe presioni ndrej prokurorise tjera për të përfunduar dhe për të nëzirë sa më par e timet në raport me këtë qështje, por pa diskutim, ajo që është detyra kryesore e opozitës, se vërtet e Aleni e thaj që është presa, një opozit e mirë dhe më thënë është shumë e shëndetshme, ajo që është shush alternativa kryesore, ashtu si është si alternativa kryesore e një subjekti politik për të ardhën në pushtet kush është. Programi dhe mënyrat se si ajo do të ripajroj dhe do të reduktoj këtë situatë në cilët do dhe të vendë. Një qeveri hije, një qeveri që duhet këtë programet qarta. Pra për mua që në datën, që në ditën e formimit nuk e disa shtatorë do më thënë u konstituoj qeveri rama, opozita shqiptare nuk ishte qëfar të denoncante dhe të demaskante më. Kjo ndodhë për e bëjmë partnerë ndërkomtarë si rezultati mos eficiencës së pushteteve të tjera në Shqipëri, do më thënë të ati, gjysore tjera e tjera, tashmë shmë opozita duhet dalë me alternativat tjarta. Me alternativa, sepse po vinë rasti i bugjetit, dhe për fat keq, ne shikojmë që përfajsuësit e opozitës në komisione, largohën në vënd që aty duhet jenë për të të bërë me dije shqiptarve, edhe të meri në riku po e fut sistemi i ri taksimit nga ana e Zotit Rama, por ana tjetër është edhe duhet të jetë pa tjetër paket në vetë alternativa. Mund të miratoj, apo mund të mos miratoj, mund të pranojt nga i majorancë, ky është një element tjetër. Ne duhet të kemi alternativa tona. Jo thjesht sepse kritika është një gjë shumë e mirë, pa diskutim dhe duhet, por që të jetë një kritik e cila është konstruktive, duhet të shëqërojt me paketën respektive. Dhe kjo paket ju shpegohet shqiptarve se qfar mira du të kishtë në se do të kalonte. Dhe kjo duhet jetë lejt motivi opozitës që në rase ajo do të vijin pushtet edhe për gjash muaj dhe për tre muaj gjërat e para, gjërat e para që do të bëj janë këto. Pra, duhet të ikim në dy dimensione. Denoncimi, kritikat, akusat dhe bërje publike e skandaleve të qeverisë dhe paralelisht me alternativën. Shqipria shumë shpet mund të themi pa frikë që rezikon dhe zjedhet para koshme. Pra, do të presim sërisht në, do të thoja, të pa përgatitur ekipin për të hyrë në zjedje, nesër mund do dhe një skandal mi math, mund dalë edhe përfshirja e Zotit Rama, si kundur flitet. Flitet, që është dhe Zotit Rama i përfshirë në këto momente me tajirin dhe tjera. Në betet për të pari, se si... Për në, në bindjen time si qytetar, kjo nuk vijen diskutim, por bindje ime dhe bindje e shumë qytetarve tjerë, nuk është element do të thoja vendimarës, duhet provohet edhe nga pjesa tjetër e organeve të rendit dhe sigurisë dhe pasaj të shikohet dhe më vonë në gjukat. Por, shqiptarët janë të bindur për të qandoth. Janë të bindur që tashmë duhet vënd saat edhe ke pusi, se për qëfar do shtë të bëjë kësat të nuk e dim. Janë të bindur që do t'i turet një tjetër uh, tur shëtitës në burgjet e Shqipëris, gjoja për ndërhyrjet palishme në rjetë për ujnë e pishme e tjera tjera. Pra do të kemi sërish, do më thë një uh, diktatur, po në formatet tjera. Atere, kush e në alternativat? Nëse shqiptarët do të përbalen sërish me këta, kush është ekipi juristve apo studiot ligjore që partia demokratike do të bashkunoj për të ndaluar të cënimin e gjdo qytetari shqiptar nga kjo diktaturë? sepse për aqë kosa pretendojmë që jemi një pseudoshtet demokratik, duhet përdori mirë të gjitha mjetët dhe format që na jep kuadri ligjor në fuqi, dhe pasaj vini dhe elementet tjere, sigurisht dhe protestat dhe demonstratat. Por, këto janë të gjitha gjere që kërkojnë një, një plan të mirë filë dhe një plan të bërë publik, nuk kërkojnë plane guherile se të cilat bëhen sekret, s'ka që atim mbash sekret sot qiptarve për mjërat se si do operosh. Pse nuk ka një qasjet qasje me dy standarde, po them, jo jo dy standarde tamam tamam, por dy linja në Partinë Demokratike është ish kryeministri që kërkon revolucion popullor, e përmend shpesh këtë gjë, është te Zoti Basha i cili vetëm konstaton gjatë gjithë, gjithë kohës, një gjë që bëjnë dhe ne gazetarët, një gjë që bëjnë edhe përfaqësues të tjerë që kanë të thënë. Atëra është kjo që ju sa po thatë është edukshme, nuk është se plasi, ka. Jo, nuk është çështje për plasi, se e plasi, e, nuk është çështje për plasin, është e dukshme. Për plasin ty, për plasi Ryma aty, aty kanë raporte të tjera, në raport në me qëndrimin dhe me modelin që zoti Basha dhe pjesa tjetër e lider shtipit partiz demokratike po e orienton dhe ose po e drejton opozitën, dhe sigurisht ka dhe opinion e ndryshme. Por, kjo nuk besoj se është një problem mi math për të zitu në rrasa e gziston dëshira e mirë dhe vizioni i qartë në birugën në cilën do kalohet. Qovë propozime dhe zotit Berisha, qovë propozime e, e letemi e individve apo personajë ose i pjeset madhe të e, antarësisë partijës demokratike dhe apo ishtë dretuasët partijës demokratike, mund kanalizohen fare mirë një tabullim diskutimi. Dhe për para se partija demokratike të rente të të një tryes të frontit opozitar, ku ishte i pranishëm dhe koko, koqo kogdhima, se sa mund jetë opozitar, koqo kogdhima, unë këtë nuk e di, duhet kishte kërkuar jisë pa, pa qesoran, tjetër, duhet kishte kërkuar pa tjetër, Zotit Basha i linde tyra sot që të thres të gjitha të gjithë faktorët dhe aktorët branda partijës demokratike në ratë parë, të mos që dojmë në asim moment nga konceptet ideologike, sepse po e denigrojmë partijën demokratike në këtë rast, pra të bisedojshë njërë me aleatët tanë tradicional dhe strategjik, dhe në basi kjo e djathët e bashkuar, që pa diskutim partijët demokratike është liderja e saj, mund të hynde në kontakte, biseda edhe me forcat tjera që dëshirojnë tje në opozit, sepse sot bashkimi për fuqin nuk është në një problem, por kur ti ke disa dimensionet e qarta, ke disa alternativat qarta dhe o vendos në tavolin atyre që mendojnë ose pretendojnë se janë në opozit. Dhe në këtë rast, unë nuk shikojnë në një gjithë keqen aspektin parimor të bashkëpunimit në forcat opozitare, por unë nuk ka pse të lejoj që nismat për qështet e radarve të bëhen nga lëvisa socialiste për integrim, kur qështet e radarve unë personalisht, Zoti imami para tre vitesh në parlamentin e Shqipëris, po dhe me dhjetë e e kemi denoncuar dhe e kemi bërë publik, madhje dhe me fakte dhe prova konkrete. Qëfar e pengoj partin demokratike të qonë të këto prova në prokurori? Qëfar i pengoj të qonë të këto prova në prokurori? Partia demokratike ka një grup juristesh shumë të aftë brënda vetës cilët mund të përpilonin dose jazagonisht të forta, dose të cilat duhet për cilë dhe jo vetëm fë prokurori, por paralelisht duhet ju vishin dispozicion edhe vendeve partnere Shqipria është vend të ndari natës, dhe opozita si qeveri e nesërme ka disa detyrimet më dhanda i organizmave në cilat ne të cilat në bëjmë pjesë. Bërë për të për të, për të, për tek, për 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 ne duhet kemi alternativën tonë si parti demokratike me detaje dhe kjo të vjetë në tavolin edhe forcave tjere që duhet të jenë opozit. Por duke qënë ti lokomotiva nuk mund të ndash për shtetet që sot shumë e gabuar. Jo me termin fronti opozitar. Që jo, kjo mund të bëjë si një front opozitar, po kurse cila palë ka dimensionin e vetë brënda këti fronti. Pra jo bipolarizime i në thëndrë. Pra, sepse po shikojmë një tentativ për të bërë një, një loj bashkëpunimi që nuk duket organik, sepse deri dje ka qene njëta pjesë e mollës e kalbur. So, qëfar ka ndyshuar? Nga cilat problematika është ndarë lësia? Sepse unë kam dëgjuar deri zonjën kërë madhi të thotë që i lirmeta ka patur gabime kur ka qenë kërëtari lësisë, po nuk po e dëgjojmë sotin bashkët thotë sot për gabime të lësisë dje dhe të kërkoj lësijis një ndarje të qartë nga e shkuar, a forcat politike evoluojnë, avoluajnë, individet që mund të këtë qenë problematik mund të largohen, dhe të kryohet një, një, një qasje me drejt, me normale dhe me ndershme. Sepse unë nuk mund të besoj dhe shqiptarët dhe demokratët nuk mund të besojnë që ne sot që deri dje me lësine e kemi konsideruar pjesën e së keqes, shëpëkën skandale që po dalin për dit nga dretuës të lartë të lësijis në administratë, sigurisht për mua është përgjësi e pa diskutus me e ramës kjo, por ne duhet kryojmë një, një ambient dhe një bashkëpunim luajal. Ne nuk mund të kërkojmë për hirë të një bashkimi forcash se si do të marim besimin e shqiptarve. Ne na duhet e para të kemi besimin e shqiptarve, se demokratët edhe na besojnë. Po problemi është që ne nuk mund vinë në, vin në pushtet. Jo, jo, jo ju lutem, e kisha, besojin, jo, jo, e kisha, e kisha, e kisha në tjetër, e kisha në tjetër aspekt. Pra demokratët, jo e kisha të kaj që nuk merren të mirë qenë. Absolutisht. Oh. Demokratët edhe mund ta besojnë. Por dhe sikur të kishim ato 230.000 vota, ne sërish nuk do të ishim dot një parti që merr pushtetin. Dhe në fund fundi qëllimi final i një partie politike është marrja e pushtetit. Për implementuar të implementuar politika, vizione në dobi të vandit dhe të shqiptarve. Pra, nëse ne do të amarim qovët me që janë që demokratë në mbështesin, a mund të vim në mbështet vetëm me më mbështetën në votave demokratëve? Sigurisht jo. Antarësi e partisë demokratike ka i numër kufizuar, simpatizantë dhe partisë demokratike janë edhe një numër tjetër. Ju thëmë që demokratët do në demokratike nuk mund të vinë në shtetë vetëm me votat demokratëve? Jo, ju, nuk është e gatshme në në, në si flasën në... kërtimin e antarësisë, demokratë, Se të shi ndajnë... E thë ndryshe, po e thë ndryshe... Po, absolutisht, që të vishë sot në pushtet ty duen të keshtë pak të ndiku në kufi dhe 700.000 votave. Pra, partijet demokratike dhe jure numëron 105.000 antarë... Jo, du të ndajt diçka, Nardim, do në po në nëmë në kuptoni duke thënë që nuk vjen do të pa lesejnë dhe aleatët Jo, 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 apo, jo, fare, ako... jo, jo, fare, fare, fare. Por, në bindjen, ju lutem, në bindjen time, në demokratët flasë, në më thënë njërzit një a angazhuar politikisht ta, dhako, në partin demokratikë. Par, kjo është logjike, por me ndohë se nuk vjen do të pa alatët jo, tjere, Jo, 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 Shiko, partia demokratike, edhe pse në aspekte do të thoja jo me diferencat në dha, në 2009-ën tregoj dhe provoj që mund të jetë në pushtet edhe e vetme. ose me alatët e vetë tradicional. D'akor? Pra, ne për shumë pak kemi umur mandatit e 71 në, në fjerë. Në 71 mandatit që këverisën me lësejim. Në 70, që, 70, im, që ka qenë moment që unë besoj që të pak në dhe eksperiencë ime që kam patur në Komisionin të qëndërurizjeteve, në temër ka qenë pjesë e kalkulimeve jo të duora në raport me elektoratin, sesa një umbje si rezultat, I, i letemi presionit ose i rritjes Parti Socialiste. Por që më herët morët mandatin dë vedëm 2005? -ën. Po, edhe në 2005 nuk ka qenë plotësisht i vetëm, ka qenë me një koalicion të zjeruar, por sistemi zjedhorja sa i kohë a, lejoj ose dhe u bërit mundur e që ndyshe u njoj të më thënë si skandali dushkut mm. dhe në 2005 prap edhe në një, një retorik politika u quajt një mega dushk. Por sigurisht, i hip të partiz demokratike tërë forcën numerike, për të bërë dhe për të marë përsi për drejtimin. Unë nuk besoj në këtë ndarjen që shpesher edhe e quaj uh, një demagogjitë të, të shpërndar shumë bukur nga ana e uh, të majtëve shqiptarë, që shqiptarët janë të majtë. Jo, shqiptarët nuk mund të jenë të majtë. Edhe historikisht nuk mund të jenë të majtë, edhe për arsye të zhvillime gjerë, dhe tjera nuk janë të majtë. Dhe dhe dhe. Ajo që ka i bën shqiptarët të mos mbështesin njërën apo tjetërën forcë, është një moment shumë i rëndësishëm që këtë duhet kuptoj leadership i partijës demokratike, po dhe i kujdo partije politike. Nëse shqiptarët do t'i vëmë për para alternativës për të zjedhur të keqen më të vogël, dy partit e mda do vindu duke u shpërbër. Nëse shqiptarët do të vijen për të zjedhur të mirën më të vogël, atere ka lindu shpresa dhe atere lindë mundësie që pëdëja të qëvërisë sërisht e vetme. Dhe sigurisht, në rrasë se ti dhe vizionin ke edhe pa diskutime dhe potencen për të bërë një qeverit një koalicioni më të gjërë, e cila do të silte dhe më thënë realizimin e reforma, po koalicion me kontrat, koalicion jo për të ndarë vëndet e punës, nuk mund të ketë më, partit politike nuk mund të jenë më punë dhe nësit e qytetarve. Në përmjet organizmave për shtetore. Në rrasë e do të shkoj me këtë logik, do të vi duke u rënuar pjesa e vizionit politik. Partia politike dhe e shqitakon partisë demokratike, duhet të vijë nëpërmjet një alternative të vetme, duke i kryer mundsin çdo shqiptari të punojë dhe të jetojë në Shqipëri, të ketë mundësi të jetë i lirë në punën që ai bën, qoftë nëpërmjet biznesit të individual, familjar, apo edhe më të gjerë, çka do të jepte mundësinë të ishte pasaj i lirë dhe në përzgjedhjen e alternativeve politike. Sepse ja u pa qëllimi ja u thash, sot shqiptarët janë vënë përpara dy alternative. O me ne dhe me buk, o pa ne dhe pa buk të shkonin ku donin Europë, ne nuk mbajmë përgjegjësi. Dhe ky është misioni sot, ishte misioni në 2017, është dhe misioni akut i Partisë Demokratike t'ju kthesh shpresën dhe t'u thotë shqiptarëve që do keni mundësi të punoni vetë të lirë, me dignitet, jo të jini të varur nga unë për bukën e gojës. Vetëm kjo do të kthesh shpresën demokratëve në radhë të parë, qofë dha tyre 230.000 që mungua në zjedet e 2017-s, por dhe gjithë shqiptarëve të tjerë sepse asnjëri nuk do të jetojë i varur për ço bukë nga ndaj dikujt. Për fatë keqë këshu e kemi quar këtë vënd. Dhe ajo që është detyra kërësore e Partisë demokratike, po e thëmë dhe njerë. Ajo që duhet ju përëmëtoj shqiptarëve janë masat e menjërshme që do të kryojnë mundësin që shdo shqiptarë të punoj, i lirë, i pavarur, me dignitet dhe jo në presionin ekonomikë dhe nuk mund të vazhdoj me politika shqiptare me teorin një vot një vënd pune, sepse kjo e ka shkatoruar dhe po e shkatoron një vetëm Shqiprin, po i ka vën kazmën asaj që është baza e një shteti, burokracin, teknokracin, administratën shtetërorë e bubi. Zëvoj Gjerili, me që hapëm me zotën e ollin fillin, do të ambjullu me ju, A, mund të kemi zjetë prakoshme dhe ashtë e gatshme opozita për të ardhën për shtetë tani? Nuk mund të aboj do të parashikim, nuk më takon mua të themë nëse do të ketë zjedit parakoshme apo jo në vënd. Në fakt, nëse vërtetohet, ajo që unë thash pak unë parë, sepse është në në kufinte një uh, dënimi moral që ne uh, po i bëjmë se mirë dhe hirit sot, por edhe, po themi, ideve që qërkullojnë që se ka edhe ministrat tjerë të, të përfshirë në, në skandale, ndoshta jo ka ishtë mëdhaja, duhet faktohen. Dhe në momentin që një nga këto skandale faktohen dhe dalin zbuluar implikimi i qeverisë, i ministrit dhe gjitha me radhë, po atëherë po dhe un kam përshtypjen se nëse qytetarët do marrin fatet e veta në dorë në atë kohë, nuk do të pyesin mas për Partinë Demokratike, dhe as për Zotin Basha. Nuk do të jetë Zoti Basha më ai që do të do drejtojë shqiptarët dhe nesër do të ketë, po themi, benefitet në thonjë në thonjë za të një të, të, një mbështetje e qytetare. Zoti Basha e ka, e kishte dhe e ka kohën e vet si lideri i opozitës për të vënë përballë qeverisë. Se po teston durimin e shqiptarëve është punë për Zotin Basha, se po pret të ngrihen ata të parat është punë për Zotin Basha, por nëse qytetarët shqiptarë ngrihen dhe thash një nga skandalet vërtetohet, atëherë unë nuk e di se cilin do të zëj poshtë ajo orteku i madh i i i mlefit dhe i i zemratës gjërë popullore sepse u bën vite dhe jo pak që është një kast e e ngushtë njerëzish disa mijë veta cilët të, të ndarë majtas dhe djaftas, pinë gjakun, për e them në të formë, të një masë të tërë qytetarësh të cilët janë kufijtë e jetesës. Dhe kur kjo masë çohet kundrejt kësaj politike të papërgjegjshme dhe këtu po them në nuk po heq individ sepse ka individ për të veçuar të njërit kra apo të tjetrit kra, por po them në tërësit politikës shqiptare, si atëherë do jetë do jetë problem shumë i madh. Zotë Gjelili, Zotë Eoli, unë i falendrojë që u kisha sot pranishëm në një këmë vështrejmë. Falem si dhe rëtë. janë. Të ndërruar të lëshikues, ishim në studio me gazetarët Leonardo Olli dhe Alen Gjelili, të cilët kaluan në skanër aktualitetin politik në Shqipëri. Unë le takim sërishë në mision në rrashëm, bashkë në në mirë.